Unë do ta drejtësi e egër këtu ku e la, po Irdani se them është mendoj është një smundje e sistemit drejtësisë e cila tenton të kamufloj disa fenomene negative të cilat kanë sjell faktikisht në këtë situatë. Sot Spaku është, në qoftë se do përdorë një figuracion, është si një hidrovor diku aty nga Rogozhina ose Fushkruja, në kushtet kur gjithë ulësia perëndimore është e përmbytur dhe ai vetëm duhet të ulë edhe nivelin e vjosës edhe nivelin e bunës njëkohësisht. Mm-hmm. Kjo është situata, mendoj unë. Pra, s'kemi gjykatat supreme të shtetit, kemi një sistem politik i cili në kundërshtim me sa ne pam Kosovë prodhon rotacion të të njëjtëve persona dhe të njëjta problematika që ata bartin me të njëjtat akuza, me të njëjtat konsume të rëtje. Pra, të gjitha valvulat e shtetit janë të blokuar sepse sistemi është i rënë, le ta themi. Dhe tani na del një strukturë që ne mezi e kemi pritur, unë jam nga ata që e kam përkrah shumë në atë pjesën time modeste. Del një strukturë të cilës ne i kërkojmë gjithçka. Natyrisht që SPAK është i mbytur një lloj si OSBE-ja në fillim vitit 2000, po ajo kujtoi kur hapi ato field stations dhe i kërkoni OSBE-s që të zgjidhte edhe mosmarrveshjet e disa pronarëve në Cerrik ose ujësjellësin e Koplikut. Do të thonë, është një institucion i cili e shef veten në një bar pa dish dhe çështjesh që e ka, besoj unë, realisht nga pikpamja logjistike të pamundur ta përballojë sepse është e pamundur të përballohet. Do të thonë, dhe këto kushte krijohet kur ndodhemi dhe në dyert e një fushate elektorale, krijohet një fenomen i çuditshëm dhe këtu vika ajo që e fillimit që kapet një rast dhe ai rast masakrohet. Tani ajo gjyqtare kryes, më thënë drejtën, ajo Bërtista Ajdeni në Fustinburg, sepse realisht ne e dim se çfarë ka prodhu ai vend aty me edhe ose edhe ngrindi një alarm tjetër që Ajdeni shpëtoni se janë kapur pesë. Nuk di edhe kjo. Ktu jam shumë dakord dhe ne duhet kjo çështje meriton hetim. Ne duhet kemi gjithë klemencën për gjyqtaren, e vërtet. Që i takon, ëh, më tepër se duhet. Ai përgjithësi për atë që kanë ushtruar sigurisht, por që njeriu tani Sokol varet te firma, varet te qendrimi i tij. Tani nëse ti e ke lënë, pretendojmë gjithë se kemi integritet më absolut. Po mirë, problemi është kemi qenë problemi është që gjithë kemi qenë në një moment. Dakord. Problemi është se përballë presioneve dhe shantazheve, varet si ato ndaj tyre. Ka gjithçka Sokol varet nga masa dhe nga sasia, e kupton? Se ajo bën ndryshimin. Sepse kolegët këtu besoj edhe Klodin, nëse ne i ngacmojmë pak rastet ngjashme, gjyqtarësh që mund të kenë pas incidente sa duash me vendime dyshim ta gjejnë. Problemi është kush është kampioni dhe kush del më shumë duke. Për fat keq. Tani problemi është kur ti shef Sokol kurrikulën profesionale dhe çka gabi pa me sasinë. Po ky është problemi tani. Secilsore pastaj bën zhurmëta gjykat lart që i ka të gjitha rrethanat lehtësuese të rastit për gjendjet familjare gjithë. Nëse më lejon. Ai ke menduar, lutem, ju hanga më shumë kohë, po do ta bëj këtë pyetje. Ai ke menduar ndonjëherë që gjyqtarja për shembull mund të ketë qenë peng i grupeve të organizuara dhe sistemi nuk e ka mbrojtur? Natyrisht që po. Por ama njeriu dhe ne po bisedonim këto, nuk është sekret, po e flisnim me gjithë Jordanin para misionit. Njeriu duhet gjej forca të shkëputet kur nuk gjen mbrojtje nga shteti dhe nga institucionet. Po fal, Klodi, mfal, mfal Skënder. Po ku e ka vënë dieni ajo shtetin që po shantazhohet? Po, ke të drejtë. Ke të drejtë. Se s'ka. Jo, nuk ka kallëzim, është e vërtet. Po. Atëherë, zoti Ajdari. Zoti Ajdari. Zoti Ajdari, një sekond. Media në rastin konkret ka dhënë pafund informacion. Po. Ka dhënë informacion që kjo zonja kishte bërë dhjetra kërkesa të transferohej dhe nuk ishte transferuar. Po. Ka dhënë informacion që kjo zonja ka kujdestarinë e dy fëmijëve. Pra këtë njëri të reaguar, prej të besoj. Cilve e ka në një smundje të pashurushme. Pra ka kujdestari dhe ka nevoj për kujdes të përjetëshëm. Ka dhënë informacion që kjo gjyqtare më herët, pavarësisht sa jo nuk e ka denoncuar, ishte kërcënuar nga një grup kriminal. Nuk dua ta shfaqsoj, Enkeleda Hoxha, ja lutem, jo të lutem, po të lutem pra, jo të lutem. Enkeleda Hoxha e ka tej kaluar masën me vendimet që ka marrë. A do për një? Por, nga ana tjetër, shteti nuk ka hetuar nëse kjo zonja... Po si mund detoj shteti pa për gjithë në të të Po, pa tjetër. Do për gjithë, pa tjetër. Do me thonë, si do që ta rotullojmë punën, pa mërësish problematikat që mund të ketë këshili lartë gjysar, ose sistemin të rësi, ne nuk gjejmë do të argumentet dhe të fajsojmë qeverisin e gjysorit, të drejt për drejta,
për të justifikuar veprimet e gjyqtarës në fjalë. Domethënë, nëse do ishin përpara në situatë që gjyqtarja nëpërmjet denoncimeve që e ka detyrim ligjor ose ose denoncimeve duke u rujt, domethënë duke u rujt konfidenca nëpër organet e ndjekjes penale, agjencive lisbatuese, etj. Etj. Pra të kishin pas përpjekje të tilla, sot nga unë do kishe përgjigje tjetër. Kurse gjyqtarës në fjalë i ka pëlqyer kjo lloj historie. Krimi organizuar, Klod, ti e di shumë mirë, të kap avash avash, nuk kap më një herë. Unë jam prokuror i vjetër, kam punuar 25 vjet, edhe mua më janë afruar njerëz, kam pas dhënë çështje të rëndësishme, ashtu siç ka pasur Dumani, ku punon në prokurorinë e apelit, edhe prokuror të tjerë. Por i kena bërë sa llogari me veten tonë që është fillim. I kemi majt larg, nuk kemi komunikuar, nuk kemi premtuar, dhe kemi jemi munduar zbatojmë ligjin. Kjo gjyqtare është kap avash avash, nuk është kap për një ditë. Çdo lloj arsyetimi që rrotullohet rreth gjyqtarës duke pasur në konsiderat, domthonë fatkesinë familjare që ka. Jo, tutan, po s'ka reaguar institucione tjera zoti Ajdari. Nuk ka, se s'ka reaguar prokuroria në të paktën 13 lirime me kush. Është tjetër gjë, është tjetër gjë. Nuk ka reaguar. Ja, më jep mos harro. Është tjetër gjë. Tuar kur përdor fjalën reagim, reagim do të thotë unë reagoj ndaj një ngacmimi. Pra, nëse ka patur një njoftim, një indicie, një informacion, etjerë, në momentin që këto s'kanë këto informacione dhe indicie s'kanë arritur, s'kanë trokitur tek dera e ligjit. Nuk ka dera e këtij prokurori në 13 lirime me kush sokot. Disa është qartë dhe ne flasim sinqerisht, duket se në këtë sens është kundërproduktive të flasim. Ajo që ka marr ato vendime Klodiana, e ka të përfshirë në atë punë që ka bërë faktin që për shkak të rrethanave që përfaqësonin ata persona me të cilët ajo është marrë, kanë qenë brenda edhe presionet, edhe shantazhet, edhe joshja, edhe të gjitha, sepse lista vet flet se për gjitha. Paket ato. Po vin paket, domethënë lista flet pra, bashkë me lekët për të gjitha brenda. Po. Tani un parimisht do të ngrija një problem që nëse SPAK ka bërë këto dy lëvizje, ne për hir të atyre që mund të ishin rrethana lehtësuese kryesisht që lidhen me masën e sigurisë, do të thoja që publikisht nuk do të ishte mirë që të fillojmë një s'po quaj amnisti. Një tendencë për t'i amnistuar, sepse bëhet fjalë Klodi thjesht që këta dy persona dhe në parantezë un po të them që un jam kundër që doktori Trimburg personalisht nuk është person me rrezikshmëri as do t'i ketë etj. Për gjyqtaren nuk jam shumë i sigurt i ka ato rrethana, po ne po flasim kryesisht për masa sigurie. Pra, kur SPAK bën një goditje që shqyqyr që e bëri, ata dalëshin gjithë pafajshëm, po gjithsesi jemi në kushtet kur është një akuzë dhe ata ndodhen këtë pozitë. Unë mendoj që të fillojmë dhe të vëmë në relief dhe të themi dhe të flasim kryesisht për rrethanat lehtësuese para se të flasim për veprën e vërtet për cilën ata akuzohen, duket kundërproduktive. Ta lëmë të ecë pak sepse në fund fundit po flasim. Jo, të lutem. Duhet të rrinë në shtëpi apo duhet të rrinë në burg? Duhet të vazhdojnë profesorin apo jo? Po rëndësishmë rtoni ju mëngjesit të pa ndatë parë të vlerësojmë të vlerësojmë ato që ata janë hetuar dhe ndëshkuar në tim. Jo, 30 sekonda replik, po më duhet. Jo, po pse 3 minuta, më herë pas publicitetit, 3 minuta. Pas publicitetit, rikthehemi pas pak.